Në mesin e një bote të zhytur në teknologji, ka oaze që kryojnë fëmijët dhe muzika pianistike, në këtë festival që kam bëritur në vitin e ti të 23. Ne kemi për qëllim që ata të mësojmë të performojnë si artista të vërtet në skenë që në moshtë të vogël, që ata të balafaqohen me vlerat në moshatart e tyre, por edhe me një këndvështrim tjetër shumë të nevojshëm, si që janë me këndvështrimet e pedagogëve të ndryshëm që vinë nga shtetet të ndryshme. Damjani është pianisti më i ri që luan sonte në finale. Është 8 vjeç dhe ka një kompozitor të preferuar shqiptar, Tonin Harapi. Pranë vetes ka mësuesen, por edhe nënën, aktoria Mirela Naska. Unë luaj 2 orë në ditë dhe më pëlqen sepse ka tingull të bukur. Damjani ka pas fatin që të ketë një zy shumë të mirë që përveç se edukon Damjanin, edukon dhe prindin. Teknologjia bën punën e vetë, po këtu ju në fëmijë që e duan instrumentin, fitojnë një konkurs dhe dëshira vjen gradualisht duke u ritur nga vitin në vit. Për gjatë 3 ditve me 10 fëmijë nga gjithë shkollat e muzikës në për Shqipëri, konkurojnë dhe vlerësohen nga një juri ndërkombëtare. Antarët e së cilës vinë regullisht për të sjellë më të rejat nga përvojat e mësimdhënjes pianistike. Shumë talente, shumë fëmijë të përkushtuar ndaj punës. Është bukur t'i dëgjosh, gjë rastin t'i përshëndes. Vetëm disa do të vlerësohen me çmime, por secili prej tyre është fitues. Duhet nderuar mësimdhënia e shkëlqyer këtu në Shqipëri. Prandaj fëmijët kanë këtë nivel. Nuk duhet t'i harroni mësuesit, edhe ata punojnë shumë. Po të shofësh faktikisht në sallë, po të shofësh jurin, ne këtu jemi realisht si një komunitet evropian. Për neve, ne jemi në Europën e Bashkuar këtu. Mësuesit shohin rezultatin e tyre sot tek Orenci, Nikola, Joeli, e të tjerë që vlerësohen me çmimet Beethoven, Lola Gjoka, Filippo Trevisan, Cesk Zadeja. Shoqata Europiane e mësuesve të pianos, e themeluar nga Carola Grindea në Londër 40 vjet më parë, është bërë një mundësi e mirë për të gjithë fëmijët e talentuar, sidomos për ata që e zgjedhin si profesion jetë dhe ndjekin karrierat brenda dhe jashtë Shqipërisë.